Dakor, ja ku jemi tani bashkë me Angelo Arunin, i cili sapo është kthyer nga Kosova, ku kanë ndjekur bashkë me kolegët edhe zgjedhjet atje. Mirëmëngjes Angelo. Mirëmëngjes. Faleminderit që jemi ne sot. Dhe për të natyrisht, mbase pyetja e parë është më së e kuptueshme, si e pe atë atmosferë atje, ne pam që gjithçka u duk që shkoi shumë mirë dhe në mënyrën më të rregullt të mundshme dhe cila është mbërsa jote kështu e menjëhershme pra mbas kthimit nga Kosova, nëse mund na e tregosh ku ti. Atëherë sigurisht që ishte një proces zgjedhor i cili na bën neve shumë xhelos në shqiptarëve për të arritur se edhe ne të kemi një palë zgjedhje të tilla që jo vetëm brenda natës kemi rezultatin, pasi kjo ndoshta është pjesa më pak e rëndësishme në këtë aspekt, por që realisht të shkojë pas një incidenca që të gjithë gazetarët atje të gjenden me praktikisht pa fjalë, pa incidente për të raportuar, pa heroizma të tilla, thjesht duke ndjekur një proces të rregullt zgjedhor. Flasim pak për vetëvendosjen vjen pra në pushtet tani një forcë e cila është perceptuar si një forcë e majtë në Kosovë, pra me atë nisjen patriotike që ka patur që në fillim për vetëvendosje, por cilat janë disa prej, po themi, premtimeve, e di që nuk ka pasur shumë të kësaj natyre elektorale që vetëvendosje do të zbatojë si qeveri që vjen po e shoh për herë të parë hiq ato 50 ditë pra në vitin 2019. Atëherë, ndoshta premtimet kanë qenë të pakta për shkak se ka qenë edhe një fushat zgjedhore disi e kufizuar në kohë, por nga ana tjetër e mira e këtyre zgjedhjeve në Kosovë ishte që të gjitha partitë kishin një program, e tham edhe më herët, që ishte shumë faqesh. Pra, ne kemi të listuar pik për pik se çfarë premton të bëjë lëvizja vetëvendosje, të paktën në aspektet kryesore të vendit. Dhe teksa edhe politikisht në ideologji është e majtë, edhe në programin ekonomik po ashtu është e tillë, që do thotë me rritjen e pagës minimale në 250 euro në muaj, diçka që sigurisht nuk arrihet as vitin e parë as vitin e dytë, por në tërësinë e një mandati 4 vjeçar apo diçka më tepër, pasi realisht është një rritje e madhe nga 170 euro që është aktualisht. Kjo sigurisht ishte premtim më i përmbajtur se sa forcat e tjera politike që thonin edhe 300 euro pagë minimale në muaj, diçka praktikisht e pa realizueshme veçanërisht në kushtet e Covidit, po ashtu edhe politikat e tjera. Së pari, rritja e rolit të gruas në tregun e punës. Kosova sot vuan një problem jashtëzakonisht shumë të madh ku të rinj, gratë, personat që marrin të ardhura nga emigrantët nuk duan t'i bashkohen tregut të punës. Pra praktikisht kanë të ardhura të siguruara deri diku dhe me ato përpiqen të jetojnë, pasi edhe jetesa sigurisht është e lirë. Çka do të thotë që edhe tregu i punës, po imagjinoj tani këtë thjesht spekulimi im, që nuk ofron shumë, do të them, derisa këta nuk janë të grishur, nuk janë të joshur që të punojnë? Ka një potencial jashtëzakonisht shumë të madh, por njerëzit janë ata që nuk zgjedhin ta shfrytëzojnë këtë potencial. Që do thotë, eksportet kosovare vitin e fundit, edhe në kulmin e pandemisë, kanë qenë në rritje, ndër të pakta shtete në botë që kanë realizuar diçka të tillë. Janë futur linja të reja prodhimi, biznese të ndryshme për diversifikuar edhe atë çfarë prodhon Kosova. Por njerëzit kanë qenë ata që kanë zgjedhur të mos i bashkohen dhe duke futur gratë në tregun e punës është një potencial i madh i pashfrytzuar që edhe Shqipëria nga njëra anë ka për të rritur ekonominë. Dhe këtë vetëvendosja synon ta bëjë në një mënyrë disi të çiltër në thonjza, në një plan le të themi ndoshta jo shumë specifik, thjesht duke ngritur më shumë çerdhe dhe duke subvencionuar një pjesë të pagesës për këta fëmijë që të shkojnë çerdhe dhe që të kenë mundësi që nënat e tyre të bashkohen tregut të punës. Ky është një aspekt. Ndërkohë aspekti tjetër tërësisht i majtë është ndryshe nga partitë e tjera që thonë që ne do t'i privatizojmë ndërmarrjet publike. Pra ato ndërmarrje si puna e keshit që kemi në Shqipëri apo agjencitë tjera që ose me vetë financim ose ofrojnë një shërbim një të mirë publike të cilën njerëzit paguajnë. Në Kosovë partitë e tjera thonin do vazhdojmë t'i privatizojmë pasi nuk janë eficiente. Ndërkohë që vetëvendosja synon që t'i kthejë ato sa më eficiente në funksion të shtetit. Pra vjen sërish pronë e shtetit një lëvizje tërësisht e majtë në këtë aspekt. Miqtë, Angelo, ne kemi folur pas here edhe për marrëveshjet që ekzistojnë midis dy qeverive, pra të Kosovës dhe të Shqipërisë. Për t'i kthyer pak dhe në vëmendje të teleshikuesve, pra sidomos ato marrëveshje të cilat ende vazhdojnë të qëndrojnë në stand-by dhe që nuk kanë patur dhe realizimin pastaj edhe në jetën e përditshme. Atëherë, së pari, pavarësisht të mbledhjeve që bëhen, siç e dim, 61 marrëveshje të arritura deri më tani nga takimet bilaterale të qeverive, pjesa më e madhe janë memorandume mirëkuptimi, që do të thotë nuk ka një diçka konkrete në terren.
është arritur shumë, janë hequr shumë prej atyre barierave tarifore dhe jo tarifore që ekzistonin në tregtinë e lirë midis dy vendeve, por nga ana tjetër ka probleme edhe më të mëdha. Diskutohet tashmë prej vitesh për një marrëveshje për njohjen e pensioneve, që do të thotë që një punësuar shqiptar që ka punuar në Kosovë apo anasjellët as të njihen vitet e punës dhe që të kenë mundësi në vendin që ku do të zgjedhin të kalojnë jetën pjesën pasi dalin pension, të kenë mundësi të njihen ato vite pune. Diçka e tillë nuk është realizuar jo vetëm për shkak të le të themi vullnetit politik, por edhe për shkak të kostos që dy shtetet do duhet të përballojnë, pasi do duhet që të paguajmë atë pjesë të pensionit që dikush do të merrte jashtë. Dhe kjo sigurisht që ndikon që ne të mos kemi sot një treg të përbashkët pune de facto. Shqiptarët e kanë më të lehtë të punojnë në Kosovë, ndërkohë që kosovarët që vinë të punojnë në Shqipëri duhet marrin leje qëndrimi, leje pune, pra është diçka që vështirëson. Dhe meqense jemi këtu me këto pamje që janë natyrisht nga kufiri dhe flitet shumë për traun që ndan dy vendet. Si mendon se do të jetë e ardhmja këtij trau me qeverinë e re Kurti? Atëherë, së pari ta marrim tërësi. Rruga Kombit pati një impakt jashtëzakonshëm dhe këtë e kemi vënë re shumë përgjatë këtyre viteve. Që nga turizmi, që nga shkëmbimet kulturore dhe lëvizjet përfundjava midis dy vendeve. Është diçka që ndodh masivisht, e shohim në pikat doganore. Pra, ka pasur një impakt njerëzor, ka pasur një impakt në tregti që u rrit ndjeshëm përgjatë këtyre viteve, edhe pse në atë tonën, në ato pak vlera, pra në pak miliona euro që qarkullojnë midis dy vendeve, por problemi traut sigurisht që është një problem që pengon. Tashmë është fakti kryer, nuk mund ta kthejmë më pas pasi të rrezikojmë nëse duam ta heqim miliona e miliona euro në arbitrazh. Por ajo çfarë mund të bëhet është që Shqipëria sot e ka kontratën të parashikuar që nëse kalohet trafiku minimal, pra sigurohet minimumi makinave që kalojnë në vit dhe nuk kemi nevojë të paguajmë koncesionarin, pjesa sipër kësaj, pra nga fitimi, 50% i mban shteti. Dhe vullneti i qeverisë do të jetë që nëse realizohet këtë 50%, pse jo t'u rimbursoj qytetarëve të Kosovës apo atyre shtresave edhe në Shqipëri, si kuksi që kërkon të vinë në kryeqytet. Qartë. Ndërkohë, që njëra ndër po themi lidhjet që ende nuk janë realizuar siç duhet dhe ku potencialisht vendet mund ta ndihmonin shumë njëra tjetrën, është fusha e energjisë, pra. Kosova e siguron energjinë e saj përgjithsisht me hecet, pra me djegjen e qymyrit, ndërkohë që në Shqipëri kjo realizohet përmes hidrocentraleve. Çfarë do të thotë që në ver ka thatësirë dhe vështirësi në Shqipëri dhe në dimër ka mbiprodhim gjithashtu. Pra ka mënyra pra se si këto vende mund ta balanconin, po themi duke e unifikuar tregun energjetik të tyre, ose të paktën rrjetin energjetik, duhet të them. Këtu mungon tërësisht vullneti politik, pse jo, ndoshta edhe një interes ekonomik ndikon këtu, por mbi të gjitha është vullnet politik. Ne patëm rreshje përpara pak javësh dhe hidrocentralet tona u mbushën plot, aq sa ne u detyruam të prodhonim, të shkarkonim dhe pjesën më të madhe të energjisë ta eksportonim. Nuk vajti në Kosovë, siç një pjesë e shqiptarëve mund të mendojnë për shkak të edhe këtyre marrëdhënieve të ngushta që ne kemi, por u shit në tregun e lirë, që do të thotë kush ofertonte çmimin më të lartë e përfitoi edhe energjinë elektrike shqiptare. Dhe nëse mungon ky vullnet, sigurisht që e njëjta gjë do të vazhdojë. Nëse Kosova do të dojë që të sigurojë energji elektrike, do duhet ta blejë atë me një çmim më të shtrenjtë se ç'do ta bënte një shtet tjetër në rajon. E qartë. Por në lidhje me tregun e punës, Angelo, çfarë gjërash duhet të ndryshonin dhe si mund të funksiononte më mirë midis dy vendeve? Po. Atëherë këtu duhet një strategji që përcaktohet mirë nga qeveria, që do të thotë të unifikohet qoftë me kompanitë të orientohen ato se ku ka nevojë të dy tregjet për të punësuar, qoftë njerëz, po qoftë edhe për tregtin, po ashtu edhe universitetet duhet të përfshihen në këtë strategji shumë vjeçare që të dyja vendet të kenë tashmë një treg të unifikuar. Dhe nuk do të thotë që Shqipëria të prodhojë veçmas dhe Kosova të prodhojë veçmas, por të arrijnë të kemi pse jo edhe marka apo kompania apo fabrika të cilat prodhojnë duke shfrytzuar kapacitetet në të dyja anë të kufirit. Diçka e tillë për momentin shihet diçka si shumë e largët. Qartë, natyrisht shikojmë me qeverinë Kurti se çfarë të rejash do të kemi edhe në këtë aspekt, një qeveri e cila duhet të thënë është mbështetur paktën për vetvendosin gjithmonë, duket sikur të rinjtë kanë përkrahur atë më së shumti. Si mund përkthehet kjo? Natyrisht në premtimet që ata kanë dhënë dhe në përkrahjen që mund t'i japin qoftë punësimit të rinjve, e cila është një tjetër problematik në Kosovë.
Atëherë sigurisht që mund të shihet në shumë aspekte. Së pari që të rinjt angazhohen, ndoshta jo për herë të parë, por angazhohen kaq masivisht në jetën politike të një vendi, që do thotë që ata presin ndryshime dhe pse jo presin që këto ndryshime pikërisht vinë nga kjo partia që është votuar në masë 66% në Prishtinë. Pra 2/3 e kryeqytetit ka votuar për të. Por nga ana tjetër, një shtet i cili rinia e cilit bashkohet forcave politike është një shtet i cili e ka të ardhmen më të kufizuar. Këtë kemi vënë re në Shqipëri tashmë me valën e para disa viteve ku të rinjt i bashkohen forcave politike për të siguruar punë, ndërkohë që një shtet normal duhet të jetë krejt e kundërta ku të rinjt fitojnë eksperjenca, bëhen dikush dhe më pas i bashkohen politikës për të dhënë kontributin e tyre për vendin dhe jo të presin që politika të bëjë për ta. Kjo është se si ka funksionuar këtu tek ne edhe për shkak se shteti ka qenë punëdhënësi më i madh, kështu që ishte hambari i punësimit, meri militantët e partisë, punësoi të gjithë në shtet, pavarësisht se janë të papërgatitur për detyrat që marrin dhe natyrisht edhe produkti i tyre do të jetë më së miri mediokër e pastaj edhe më keq. Po gjithsesi, këto janë probleme që janë tona. Ndërkohë, në Kosovë pra vjen Albin Kurti dhe njëra nga gjërat që ata kanë pasur problem gjithashtu si edhe në Shqipëri është largimi i të rinjve. Pra, ofrimi i një shpresë, ofrimi i një perspektive në vend është çfarë ai do të ofrojë. Po nuk e di se sa e ke ndjekur edhe faktin që Albin Kurti ka folur vazhdimisht edhe për një fond sovran në Kosovë, pra që do të ishte një grumbullim i parave, po themi të qytetarëve të Kosovës për të investuar ato në mënyra ndryshme edhe brenda vendit, në mënyrë që të ketë, po themi, zhvillim në disa. Fjala vjen, në Shqipëri ti ke rritje, siç e kemi parë, ke rritje të depozitave të qytetarëve që para që rrin në banka, po themi kod, ndërkohë që ke bujqit dhe fermerët cilët kanë nevojë për financim, apo ke sektorin e turizmit që do që të ketë financim, edhe ti shikon para që rrin kod, nevojë për financim dhe mungon një urë lidhse midis të dyjave. Të njëjtën gjë thot Albin Kurti për Kosovën. Ka para të njerëzve, ka nevojë për investime, pse jo, këto para të vjen punë me përfitim. Fondet sovrane janë zakonisht një instrument i cili shfrytëzohet nga ato shtete që kanë suficit në buxhetet e tyre. Pra mund ta bëjë Gjermania, mund ta bëjë Arabia Saudite, mund ta bëjë pse jo edhe një shtet tjetër me të ardhura shumë të larta. Por ndërkohë që në vende si Shqipëria, si Kosova, një fond sovran apo një korporat investimesh siç e quajmë ne për t'i dhënë sado vlerë pronave tona apo parave të qytetarëve është diçka që mbart mjaft rrezik, veçanërisht kur ne e dim dhe deklarohet nga zyrtarët në të dy anët e kufirit që prezenca e korrupsionit është shumë e lartë. Nuk duam të përsërisim Malajzinë ku kryeministri e përdorte fondin sovran si portofolin e tij. Diçka e tillë pavarësisht vullnetit mirë politik nuk mund të funksionojë qartësisht në Shqipëri dhe Kosovë me eficiencën e duhur, veçanërisht kur le të themi edhe fondet e këtyre fondeve do të ishin jashtëzakonisht të ulta, pra nuk mund të ketë Kosova miliarda euro për të investuar kur ka një buxhet prej vetëm 2 apo 3 miliardë eurosh në vit. Pra diçka e tillë sigurisht e shoh me skepticizëm, nuk bën sens le të themi me parimet ekonomike nga njëra anë. Por nga ana tjetër sigurisht që edhe Kosova e ka zgjidhur këtë pjesë, ka një trus pensionesh, që do thotë që çdo qytetar paguan një pjesë të kontributeve në këtë trus, që është si një fond investimi praktikisht dhe janë para që në çdo moment ai e di se sa janë grumbulluar, e di sa ka fituar dhe e di se mbas X vitesh sa para do të ketë në këtë llogari. Pra është le të themi një dritare për nga ardhmja që e bën më të qartë edhe të bën pse jo edhe të shtysh. Pra një qytetar kosovar ndihet më i sigurt se një qytetar shqiptar, po themi në momentin që ky trust i investimeve është atje dhe është transparent ku ai mund të shikojë paratë që po grumbullon dal nga dal ndërsa ai shkon afër pensionit vet. E kuptova mirë? Po, eksaktësisht. Dakor, mirë, jemi në fund të kohës. Faleminderit Angelo për këtë informacione. Natyrisht në këtë aspekt do të flasim, besoj, edhe kur të krijohet qeveria dhe për të parë se vërtet cilat do të jenë dhe veprimet dhe hapa që do të marrin në aspektin e ekonomisë. Faleminderit që ishe me ne. Angelo Aruni, zonja me zotrim me ne do të marrë për të folur çështjet të ekonomisë, i freskët, i ftohtë do të them, i sapo ardhur nga Kosova.